Lidhe me me njërë me selinë e Partisë Demokratike pas mbledhjes urgjente në këtë seli, po fletë në komendë sekretari i grupi parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bahar. Vendimi sotëm i pa precedent i gjukatës së apelit, nuk ka asnjë rast në Shqipëri që dikush për kallëzim të rrem të ketë shkuar në burg, është rasti i parë që vendoset ky standard në 34 vite demokraci nga 3 gjyqtarë të gjykatës apelit për të dërguar në burg një deputet të opozitës. Dhe vendimi i sotëm nuk është kundër Ervin Saljanit. Sot nuk shkon në burg Ervin Saljani. Vendimi i sotëm i gjykatës është ndaj çdo qytetari, është kundër çdo qytetari që vendos të përballet me qeverinë e kriminalizuar të Edi Ramës. Vendimi i sotëm me burg nuk është kundër Ervin Saljanit, është kundër çdo qytetari që ka vendosur të jetojë në këtë vend dhe të denoncojë keqeverisin e Edi Ramës, korrupsionin e Edi Ramës, lidhjet me krimin organizuar të Edi Ramës. Geron Xhafaj, vllai i Fatmir Xhafës, është një trafikant i dënuar droge. Këtë ka thënë Ervin Saljani dhe për këtë po shkon në burg deputeti i opozitës Ervin Saljani. Prandaj dhe sot është kaluar dhe ajo via e holl e kuqe që ndante demokracinë e brish shqiptare me diktaturën që po tenton të instaloj Edi Rama duke keq përdorur tre gjyqtar në gjykatën e apelit. Kush e dha sot vendimin kundër Ervin Saljanit? Një gjyqtar i cili ka qenë përvajsues politik në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për socialistët. Një njeri që ka marrë premtimin nga Fatmir Xhafa që do shkoj si antar i gjykatës lartë. Kush e dha sot vendimin kundër Ervin Saljanit? Iliba Bezati i dikton karrierën e vet në apel Fatmir Xhafës. Dhe janë dhe ekzistojnë proces verbalet e Këshillit Lartë Drejtësisë që inspektorët e Ministrisë Drejtësisë për shkak të paaftësisë të korrupsionit kësaj gjyqtarje kanë kërkuar shkarkimin e saj në Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe ka qenë Fatmir Xhafa si ministër drejtësie që ka tërhequr kërkesën për shkarkimin e kësaj gjyqtare në Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe ka promovuar në gjykatën e apelit. Këto janë gjyqtarët që për llogaritë një trafikanti droge kërkojnë, mendojnë se do të mbyllin gojën opozitës. Kush janë këta që i mbyll kanë gojën deputetëve të opozitës për të përballur me trafikantë e drogës që Edi Rama i ka ngritur deri në Ministrinë e Brendshme? A mund të thotë sot një shqiptar pse nuk bëhet hetim pasuror ndaj Fatmir Xhafës, siç urdhëron ligji antimafia? A mund të ma thonë sot ta gjyqtar? Këta prokuror, a mund t'ja thonë sot shqiptarve pse vllai një trafikanti droge, siç ndodh me çdo vlla dhe familjar të çdo trafikanti droge të dënuar, nuk kalon në sitën e pasurisë për ligjin antimafia? Kodi mafioz që Edi Rama vendosi sot përmes këtij vendimi politik gjykate, t'i jap grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duke dënuar dhe çuar në burg nën kryetarin e grupit parlamentar të PD-s, është një shpallje lufte ndaj grupit ton parlamentar, një shpallje lufte ndaj opozitës në tërsi. Sigurisht që kolegët kanë bërë propozimet e tyre në mbledhje, të cilat do të shkojnë për miratim në kryesinë e partisë që mblidhet brenda sot në një mbledhje urgjente, sepse nuk kemi një vendim dënimi ndaj një individi. Ervin Saljani është deputet përfaqësues i qytetarëve në kuvendin e Shqipërisë. Dhe gjithë betejë nuk bëhet kundër Ervin Saljanit, bëhet kundër mandatit të Ervin Saljanit. Prandaj është një vendim politik. Nuk ka bërë betejë personale Ervin Saljani. Nuk ka kryer as korrupsion, as vrasje. Që mund dali jashtë burgut Sajmir Tahiri dhe të shkojnë në burg një deputet që ka guximin për të bërë denoncime, të dali jashtë burgut Vangjush Dako dhe të shkojnë në burg një deputet i opozitës që ka guximin të bëj denoncime, nuk janë të shumë sot qytetarët që kanë guximin për të bërë denoncime, edhe për shkak kësaj. Dhe me këtë vendim, sot Edi Rama i dha mesazhin çdo qytetari, jo vetëm ne deputetëve të opozitës, që kush denoncon qeverinë, prangat i ka ai në xhep dhe i nxjerr në çdo moment. Prandaj është e papranueshme që gjyqtar në konflikt të pastër interesi, gjyqtar tërësisht
nuk ka ndodhur kur që pasi shkon në sallë për të marrë vendimin, thua ka sjell Geron Xhafa një prof të re, e pati u çan ndolli sot apo jo? Një gjë e pa ndodhur në 34 vite. Gjyqtarët hyn në sallë për të marrë vendim dhe thanë ka ardhur protokoll një provë re nga Geron Xhafa, po tërhiqemi që ta marrim. Prandaj u shtyllë vendimi me një javë, sepse u ndërtua strategjia për të shtuar prova në dosje siç janë shtuar në gjykimin në shkallë të parë. Prova që nuk janë shqyrtuar në gjykat, ndodheshin në dosje që ka shkuar në apel. Dhe ky është falsifikim. Kjo është drejtësi e fabrikuar. Cili do që kryen krime dhe shkel ligjin pa diskutim, do duhet dënohet. Po nuk është ky rasti. Nuk është ky rasti. Ku është kallëzimi i rrem që ka bërë Vinsaljani që tha që Geron Xhafa është një trafikant droge? Është i dënuar me vendim gjyqësor, shkoi në burg për shkak të denoncimit të Ervin Saljanit dhe për shkak denoncimit të Partisë Demokratike. Ku është tu kallëzimi i rrem? Ku gënjeu Ervin Saljanin këtë mes? Fatmir Xhafa e kishte vendimin në shtëpi dhe e mbante vllajin në liri. Dhe e dorëzoi vetëm kur Ervin Saljani dhe kjo godinë Selia e Partisë Demokratike e denoncuan dhe publikuan vendimin. Pra një trafikant i dënuar droge që shëtiste i lirë me vllajin ministër të brendshëm. Ktu e ka çuar shtetin Edi Rama. Dhe tani jep kodin dhe mesazhin mafioz ndaj opozitës dhe ndaj deputetëve të opozitës që ne nuk duhet i denoncojmë këto. Do t'i denoncojmë, i kemi denoncuar dhe siç e tha sot kolegu Saljani, janë medalje, dënime të tilla politike janë medalje për çdo deputet të opozitës. Sot Ervin Saljani nuk është i dënuar. Është një njerëz që ka marrë një medalje sepse ka guximin për të denoncuar lidhjet me skrimit organizuar dhe qeverisë së Edi Ramës. Sot i dha ditë raporti me kuvendin e Shqipërisë. Sot fjalë që luftë, si dhe thatë që majoranca ka të kaluar bijen në kuqe. A do thotë kjo që me këtë vendim prishet marrëveshja e 15 marsit dhe do i riktheni kaosit në parlament? Kjo nuk ka lidhje me asnjë marrëveshje, s'ka pas asnjë marrëveshje. Jo, ideja është që të radikalizoni agresion ndaj opozitës do të marrë përgjigjen e merituar nga deputetët e opozitës dhe nga populli opozitar. Ne nuk kam ndërmend të shpall vendimet pa i marr akoma kryesia. Po qëndrimi juaj? Ne kemi marr vendimet tona si grup, sigurisht që kjo nuk është një çështje vetëm e grupit parlamentar. Ervin Saljani është vërtet deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, nën kryetari i grupit parlamentar, por është edhe antar i kryesisë qendrore të Partisë Demokratike dhe organi më i lartë vendimarrës për një çështje si kjo politike është kryesia e partisë. Dhe grupi do të shkojë me propozimet përkatëse drejtuar kryesisë së partisë. Do të diskutohen fillimisht në kryesinë e partisë dhe më pas do t'i bëjmë publike. A mund ta dimë propozimin tuaj zoti? E rëndësishme është që ne nuk i nënshtrohemi këtij vendimi politik. Sot nuk është goditur Ervin Saljani, është goditur i gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, është goditur Partia Demokratike, partia më e madhe e opozitës. Pra nuk është një vendim personal. Kjo nuk bëhet për të mbrojtë një individ në personalen e tij. Nuk ka bërë betejë, nuk ka gjë personale Ervin Saljani me Geron Xhafën, Fatmir Xhafën apo Edi Ramën. E ka çështje të interesit publik. Dhe sot mesazhi është edhe për ju gazetarët. Cilido që denoncon me fakte lidhjet mes qeverisë dhe krimit organizuar, Edi Rama i tund prangat e burgut. Kjo është ajo që ka ndodhur sot. Dhe sigurisht që grupi, kryesia e partisë do duhet marr vendimet e veta në përgjigje të këtij sulmi të paprecedent që po i bëhet Partisë Demokratike dhe grupit ton parlamentar. Grupi kishte një propozim? Un kam bër propozimet në grup siç ju e dini. Fillimisht gjërat diskutohen në institucione e partisë, pastaj thuhen në publik. Tjeni të sigurt, do duroni edhe pak orë deri në mbledhjen e kryesisë, kur ne do të njoftoheni edhe për këtë, po brenda ditës sotme në një mbledhje urgjente kryesia, pra grupi ka kërkuar që kryesia e partisë të mblidhet në një mbledhje urgjente për të marrë vendimet e duhura politike për t'ju përgjigjur kësaj situate të re. E përsëris, në burg nuk shkon Ervin Saljani, në burg shkon cilido që ka vendosur të qëndrojë në Shqipëri dhe të përballet me regjimin e kriminalizuar të Edi Ramës. Dhe përsëris të njëherë, duke kesh përdorur dy gjyqtarë në gjykatën e apelit, njëra në kushte flagrante konflikti interesi i dedikon karrierën Fatmir Xhafës.
është propozuar për shkelje dhe dokumentat janë në Këshillin e Lartë Gjyqësor tashmë që ka trashëguar proces verbalet e mbledhjeve të Këshillit Lartë të Drejtësisë, ka qenë Fatmir Xhafa që e ka shpëtuar karrierën. Është propozuar për shkarkim nga inspektorët e Ministrisë Drejtësisë. Dhe është në apel fal kësaj ndërhyrje dhe kësaj mbështetje të Fatmir Xhafës si ish ministër i drejtësisë. A mund toni do jepte vendim kundër Fatmir Xhafës kjo? Ky tjetri është një përfaqësues politik në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Mendon e rremendja në rastin konkret që Fatmir Xhafa do ta bëj antar të gjykatës së lartë. Nuk mund. Ishte sekretari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gacmend Bardhi, i cili deklaroi se në 34 vite nuk ka asnjë rast që për kallëzim të rrem të dërgohet një deputet në burg. Bardhi deklaroi se është një vendim kundër çdo qytetari që vendos përballë me qeverinë e kriminalizuar. Duke u pyetur për atë se çfarë do të ndodhë më pas, ai deklaroi se deputetët kanë bërë propozimet e tyre, ndërsa do të ketë një mbledhje tjetër urgjente në kryesinë e Partisë Demokratike ditën e sotme nga ku aty do të meren edhe vendimet.